Mema të gjithëve të nderuar teleshikues nga edicioni qendror i lajmeve, ju njohim pa humbur kohë me titujt kryesor. 8 raste të reja dhe 2 mjekë të prekur, njëri prej tyre në qytetin e Kukësit duke hapur një vatër të re. Infeksioni, numri në totalit të infektuarve është 475, ndërsa i atyre që e kanë fituar betejën me virusin është 248, ndërkohë që ka rënë edhe numri i pacientëve që janë në kushte spitalore. Shkon në 24.000 numri i viktimave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vendi ndodhet ende në terrorin e virusit, por presidenti deklaroi se nga data 1 maj do të shikohet mundësia e hapjes së qyteteve. Në shumë vende të Evropës, qeveritë janë duke planifikuar lehtësimin e masave kufizuese. 2 kongresmen amerikan akuzojnë presidentin Trump për rrëzimin e qeverisë së Albin Kurtit. Në një letër drejtuar sekretarit të shtetit ata thonë se është e drejtë e popullit të zgjedhë qeverinë dhe se udhëheqësve të rinj u duhet dhënë kohë. Greqia ka vendosur të mos demoralizojë miliona turistët që pushojnë çdo vit në plazhet dhe ishujt e saj. Përmes një kanali në YouTube, organizata kombëtare e turizmit hedh vazhdimisht video me moton Greqia nga shtëpia, ku promovojnë asetet turistike të saj. Në distancë, me ndihmën e teknologjisë, jo vetëm që mund të punohet apo mësohet, por edhe mund të këndohet, madje mund të këndohet edhe një izopolifoni. Grupi polifonik Çipini ka realizuar një këngë të rrallë, përmes të cilës ngre moralin e qytetarëve në kushtet e izolimit nga virusi. Patricia Milarde, aktoria franceze që interpretoi personazhin e famshëm të prokurorit Silvia Conti në serialin italian Octapodi u nda nga jeta. Mbrëmë ajo frymëzoi edhe politikën shqiptare që etiketoi ish-krye prokurorin Ina Rama si Silvia Conti në Shqipëri. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura të nderuar në teleshikues, 8 raste të reja dhe 2 mjekë të prekur, njëri prej tyre në qytetin e Kukësit, duke hapur një vatër të re. Infeksioni, numri në totalit të infektuarve është 475, ndërsa i atyre që kanë fituar betejën me virusin është 248, ndërkohë që ka rënë edhe numri i pacientëve që janë në kushte spitalore. 8 raste të reja me COVID-19 janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, 2 prej tyre personel mjekësor. Numri në totalit të infektuarve ka shkuar në 475. Janë testuar 236 persona të dyshuar, nga cilët 45 personel shëndetësor, kryesisht në spitalin e Shkodrës. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 8 raste pozitive me COVID, 6 në qytetin e Tiranës, 1 rast personel shëndetësor në Shkodër dhe 1 rast personel shëndetësor në Kukës. Prirja e pozitivitetit të mostrave të testuara ka qëndrueshmëri të rasteve të konfirmuara gjatë këtyre 2 javëve. Harta e përhapjes së virusit është zgjeruar edhe më shumë në veri, ndërsa është regjistruar edhe një vatër e re infeksioni në Kukës. Tiranë me 227 raste, Durrës 42 raste, Lushnjë 6 raste, Elbasan 15, Fier 32, Kavaj 8, Rogozhin 4, Korçë 17, Vlorë 5 raste, Shkodër 71, Lezhë 14 raste, Berat 2, Has 13 raste, Kruj 6, Tropoj 4, Puk 5, Mirdit 3, Kukës 1 rast. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, ka rënë numri i pacientëve të shtruar në 2 spitalet Covid, ndërsa 5 prej tyre janë të intubuar. Në shërbimin e smundjeve infektive, aktualisht janë 37 të hospitalizuar. 5 pacientë janë në terapi intensive dhe 1 rast është intubuar. Në spitalin COVID-2, spitalin Shefqet Ndroqi, janë 9 pacientë të shtruar, 7 pacientë janë në terapi intensive, 4 prej të cilëve janë të intubuar. Në të 2 spitalet COVID-1 dhe COVID-2, aktualisht marrin shërbim 46 pacientë në total. Deri tani betejën me virusin e kanë humbur 24 persona, ndërsa listës së të shëruarve janë shtuar edhe 16 pacientë të tjerë, duke e çuar numrin në total në 248. Mes të shëruarve janë edhe 4 staf mjekësor, duke e çuar në 36 numrin total të mjekëve dhe infermierëve të shëruar.
Zgjatjen e fashës së orareve shumë qytetarë kanë konsideruar si liridalje të plot duke shëtitur në rrugë apo edhe në parqe, por për këtë arsye vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë gjobitur mbi 700 shtetas, të cilët kishin dalë në rrugë pa lejet përkatëse. Pavarësisht se u zgjat fasha orari televizjes, të pabindurit ndaj rregullave të përcaktuara për ndalimin e përhapjes së Covid-19 janë shtuar. Dita e djeshme ka shënuar edhe numrin më të lartë të shkeljeve, edhe pse orari i qarkullimit u shtui deri në orën 17:30. Në 24 orët e fundit në të gjithë vendin janë dëshkuar me gjobë me vlera të ndryshme 719 shtetas, të cilët u kapën duke lëvizur pa ndonjë arsye. 3 drejtues mjetesh janë arrestuar pasi drejtonin makinën në gjendje të dehur. Shkelje ka patur edhe nga biznesi. Në të gjithë vendin janë konstatuar 19 lokale të hapura. Për shkak të ndryshimit të fashës së orarit, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, Ardi Veliu, ka theksuar se edhe kush ka autorizim duhet të respektojë fashat e orarit. Lejohen për të shkuar nga shtëpia në drejtim të qendrës së punës nga ora 5 deri në 8 të mëngjesit dhe e njëjta gjë nga ora 16 deri në orën 17:30. Do të përdoren vetëm në destinacion, shtëpi punë dhe punë shtëpi, mjetet e transportit të mallrave të çfarëdo lloj kategorie qofshin, pra janë të lira për të lëvizur gjatë gjithë kohës. Për emergjencat mjekësore, Veliu tha se nuk ka nevojë për autorizim, por duhet të telefonojnë në numrin 112 ose 129 për të paraqitur të dhënat dhe targën e mjetit me të cilin do të kryen lëvizja në drejtim të urgjencës spitalore. Shpërsimet e kodit penal të nxjerra me akte normative janë zëvendësuar me masa më të buta. Mazhoranca ka miratuar sot në parim masa më të lehta për ata që shkelin karantinën dhe të njëjtën do të miratohen në parlament duke u bërë pjesë e kodit penal me nene të ndryshuara. Kryeministri Edi Rama ka garantuar miratimin me mbi 84 vota të ndryshimeve në kodin penal që parashikojnë burg dhe gjoba për ata që do të shkelin tani e tutje rregullat e karantinës. Megjithatë, mazhoranca socialiste ka zbutur dënimet e parashikuara në kodin penal për ata që thyen karantinën gjatë koronavirusit. Dënimet do të variojnë nga gjoba deri në 3 vjet burg, ndërsa më herët nuk ishte parashikuar opsioni i gjobës, por vetëm burgimi deri në 5 vite. Dënimi për përhapjen e sëmundjeve efektive nga 10 vjet maksimumi i propozuar më herët do të jetë tashmë deri në 5 vite burg. Nëse virusi shpërndar dëmton jetën e njeriut apo shkakton vdekjen e tjetrit, dënimet do të vijojnë të jenë 10 deri në 15 vite burg. Pavarësisht se çfarë thonë shumë ideologë të liri demokracisë, këto janë kushte lufte. Masat janë për këtë periudhë, nuk janë për të ushtrirë përtej periudhës së epidemisë dhe ne do t'i miratojmë dhe ndëshkimet do të bëhen ekzemplare, shembullore për gjithë ata që do të na kërcënojnë rezultatin që kemi arritur dhe do të na kërcënojnë fundin me sukses së kësaj lufte. Ndërsa kryeministri Edi Rama garantoi miratimin të njëjtën me shumicë votash të ndryshimeve në kodin penal, ish-ministri i brendshëm socialist Fatmir Xhafaj është shprehur kundër këtyre ndryshimeve. Sipas tij, këto ndryshime janë të panevojshme dhe të keq shkruara. Ai thekson faktin se ndryshimet në kodin penal janë ngjarje me rëndësi dhe nuk mund të bëhen sipas emocioneve të momentit. Aplikimi i mësimit online ka prodhuar dëm financiar tek një pjesë e konsiderueshme e studentëve, sidomos tek ata që jetojnë në zonat rurale. Studentët shprehin se faturat e kompanive telefonike janë shumë të larta dhe qëndrimi për një kohë të gjatë online është i papërballueshëm. Për këtë studentët kërkojnë disbursim nga ana e shtetit. Mbyllja e universiteteve prej 10 marsit ka detyruar pedagogët dhe studentët të vijojnë me leksionet online. Unioni i Këshillave Studentor ka zhvilluar një sondazh në lidhje me mësimdhënien online, por një pjesë e madhe e studentëve, sidomos ata nga rrethet, nuk kanë akses në internet. Ndërkohë që një pjesë e tyre ngren shqetësimin se po përdoret trysni për pjesëmarrje në leksionet online nga pedagogët. Shumë pak prej studentëve, rreth 18%, kanë informacion të plot mbi zhvillimin e mësimit online. Shumë studentë shprehen se pedagogët kërkojnë me domosdoshmëri paraqitjen e tyre në mësimin online
por pa marrë parasysh kushtet në të cilën studentët ndodhen. 60% e studentëve shprehen se kanë vështirësi në ndjekjen e mësimit online për shkak të internetit. Duke marrë shkas nga gjendja ekonomike e familjeve të studentëve, ata kanë një kërkesë për institucionet arsimore. Unioni Këshilla Studentor kërkon rishikimin e pagesës së semestrit të dytë për këtë vit akademik, sepse në këtë mënyrë do të mund të lehtësojmë sadopak barrën financiare të familjeve të studentëve gjatë kësaj kohe pandemie. Studentët kanë kërkuar që karta e studentit u ofrojë internet falas në këtë situatë emergjence ku ata ndodhen, pasi nuk po përfitojnë asnjë lloj lehtësie nga kompanitë telefonike. Dhe shteti të bëjë disbursimin e tyre, pasi përveç vitit akademik ata tashmë do duhet të paguajnë fatura të kripura të kompanive telefonike për të qëndruar online dhe për të marrë leksionet e shpërndara nga pedagogët. Shkon në rreth 25.000 numri i viktimave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendi ndodhet ende në terrorin e virusit, por presidenti deklaroi se nga data 1 maj do të shikohet mundësia e hapjes qyteteve. Në shumë vende të Evropës, qeverit janë duke planifikuar lehtësimin e masave kufizuese. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përballen me një situatë tepër të vështirë. Sërish, në këtë 24 orë në fundit kanë humbur jetën 1659 pacientë, duke kapur totalin e 23.765 vdekjeve. Po ashtu edhe numri të infektuarve vijon të rritet me ritme të frikshme, duke çuar numrin e përgjithshëm në 588.000. Pothuajse gjysma e viktimave të shkaktuara nga koronavirusi në SBA janë vetëm në New York. Guvernatori Andrew Cuomo u shpreh se më e keqja ka kaluar, pasi spitalet tani janë më pak të mbingarkuar. Presidenti Amerikan Donald Trump ka deklaruar se ai ka autoritetin për lehtësimin e masave kufizuese kundër pandemisë së koronavirusit dhe rihapjen e ekonomisë. Duke folur në një konferencë për mediat në Shtëpinë e Bardhë, Trump tha se do të njoftojë brenda ditësh se ku do të rihap vendin, ndërsa shtoi se kufizimet e udhëtimit me Evropën do të hiqen në kohën e duhur. Kreu i Shtëpisë së Bardhë rekomandoi distancimin shoqëror të amerikanëve deri në fund të prillit. Ekspertët shprehen shumë të shqetësuar për këtë vendim të Trump, pasi po tregohet shumë i nxituar teksa vendi po përballet me numër rekord vdekjesh. Antoni Fauci, drejtori i Institutit Kombëtar të Alergjive dhe Sëmundjeve Infektive, është shprehur se rihapja e vendit duhet të bëhet në mënyrë graduale për të shmangur një ringjallje tjetër të virusit në korrik dhe gusht. Mbi 17 milion njerëz kanë humbur vendet e punës në SBA për shkak të mbylljes së bizneseve, kufizimeve në udhëtim dhe masave të tjera që janë ndërmarrë për luftimin e koronavirusit. Masat e ndërmarra për të bllokuar shumë përhapjen e koronavirusit kanë dhënë efektet e tyre në shumë vende të Evropës, por tashmë një pjesë e shteteve si Austria, Danimarka, por edhe Italia e Spanja kanë filluar zbutjen e këtyre masave për shkak se kurba e të infektuarve është në rënje. Një pjesë e madhe e vendeve evropiane po i lehtësojnë masat e bllokimit. Qeverit përkatëse kanë marrë këtë vendim pasi shifrat e vdekjeve dhe të infeksioneve janë ulur ndjeshëm. Në Austri, masat e ndërmarra rreth një muaj më parë po japin frytet e tyre, pasi vendi nisi sot lehtësimin e tyre, duke lejuar hapjen e disa bizneseve. Megjithatë, distancimi fizik mbetet në fuqi dhe njerëzit janë udhëzuar të qëndrojnë në shtëpi. Austria ka rreth 14.000 të infektuar dhe 384 të vdekur nga COVID-19. Po ashtu edhe Danimarka i ka rihapur shkollat për fëmijët e vegjël. Ky vend numëron aktualisht 6.500 të infektuar dhe 285 vdekje. Lehtësimin e izolimit e ka nisur edhe Spanja, duke i lejuar disa qytetarë të kthehen në punë. Këtë të martë Spanja shënoi 567 të vdekur nga COVID-19, një shifër që vërteton sërish kurbën rëndëse të ditëve të fundit dhe infektimet deri më tani kanë arritur në 172.000. Në punë janë rikthyer punonjësit e ndërtimit dhe të fabrikave. Në metrot dhe stacionet e autobusëve në Madrid, policët shpërndajnë maska për udhëtarët që megjithatë janë shumë herë më të paktë. Gjithashtu edhe Italia po aplikon lehtësimin ku gradualisht do të rihape fabrikat me secilave ato ushqimore, bujësia, peshkimi, nxjerrja e naftës, studiet ligjore e tjerë. Numri të vdekurve ditor në këtë vend arriti në 602 duke kapur totalin e 21.067 vdekjeve, ndërsa infektimet kanë arritur në 162.000. Presidenti francez Emmanuel Macron është shprehur se masat shtrënguese për parandalimin e përhapjes së koronavirusit do të vijojnë deri më 11 maj. Macron ka kërkuar mirëkuptimin e qytetarëve si mënyra e vetme për të penguar shpërndarjen e virusit. Deri tani, numri i viktimave në Francë ka shkuar në 15.000, ku vetëm në 24 orët e fundit humbën jetën 574. Ndërkaq, numri të infektuarve ka shkuar në 136.000. Në Gjermani, numri të shëruarve ka arritur në 64.000 dhe për të parën herë është më i lartë se ai i personave që aktualisht janë të infektuar. Ky vend ka edhe vdekshmërinë më të ulët në botë, rreth 1.5%, ku deri më tani kanë vdekur 3.261 pacient. Por gjermanët janë kundër lirimit.
Në një sondazh të institutit YouGov, tregon se 44% e gjermanëve duan zgjatjen e masave të kufizimit përtej datës 19 prill dhe 12% të anketuarve kërkojnë ashpërsimin e tyre. Vetëm 32% janë për lirimin e masave dhe 8% për heqjen e plotë të tyre. E gjithë bota deri më tani ka 1.960.000 të prekur, ndër të cilët 124.000 kanë humbur jetën dhe mbi 400.000 janë shëruar. Kryeministri grek ka paralajmëruar popullatën që të vijojnë të qëndrojnë në shtëpi pasi lufta nuk ka mbaruar ende. Këtë javë grekët festojnë Pashkët dhe Mitsotakis u ka bërë thirrje besimtarëve të qëndrojnë të distancuar nga kishat pasi rreziku për infeksion është ende shumë i lartë. Kyriakos Mitsotakis u rreshtua mbrëm krahas një pjesë të liderëve botëror që e konsiderojnë koronavirusin luftë e cila nuk është fituar ende. Mitsotakis lavdroi grekët për respektimin e masave kufizuese në 5 javët e fundit, ndërsa i paralajmëroi që të mos bien prej vetkënaqësisë. Έχουν περάσει ήδη 33 μέρες από το πρώτο μήνυμά μου για την πανδημία. Grekët kanë duruar sakrifica personale me një ndjenjë të lartë të përgjegjësisë ndaj meritojnë një falënderim të madh për sjelljen e disiplinuar. Me këtë qëndrim të përgjegjshëm kemi zbutur valën e parë të koronavirusit. Me këto masa shtrënguese ne fituam kohën e çmuar për të organizuar më mirë sistemin kombëtar të kujdesit shëndetësor. Kthimi në jetën normale do të jetë gradual, në faza dhe vetëm kur mbështetet nga të dhëna shkencore. Duke mohuar arritjet e qeverive paraardhëse në shëndetësi, Mitsotakis deklaroi se në 5 javë është arritur ajo që nuk është bërë në dekada. Kryeministri grek paralajmëroi se recesioni në vitin 2020 do të jetë i madh, por se rimëkëmbja në vitin 2021 mund të jetë edhe më e madhe. Në planin ekonomik, 155.000 të papunë do të marrin një pagë lufte prej 400 eurosh. Mitsotakis u bëri thirrje besimtarëve që të kalojnë Pashkën larg kishave dhe takimeve masive. Besimi ynë nuk është në rrezik, por shëndeti i besimtarëve. Kjo javë shenjtë do të dëshmojë përsinë e jetës mbi vdekjen. Le të qëndrojmë në shtëpi për të takuar përsëri të shëndetshëm dhe të fortë kur stuhia të ketë mbaruar. Një fije ndan fitore nga shkatërrimi. Nëse nuk ndjekim këshillat e ekspertëve, mund të shkatërrojmë gjithçka që kemi arritur. Pandemia është duke shkuar, por ka shumë të ngjarë që nëse kthehet të na gjejë të përgatitur për një luftë tjetër. Pashkët ortodokse greke do të festojnë ndryshe këtë vit pasi qeveria vendosi ndalim qarkullimin e makinave nga shtuna deri të dielën e Pashkëve. Fondi Monetar Ndërkombëtar bën për llogaritje për efektet negative që do të hasë ekonomia shqiptare për shkak të pandemisë COVID-19. Sipas raportit të publikuar sot, ekonomia jon për këtë vit do të pasojë rënje me 5%, ndërsa recesioni në të gjithë globin do të jetë 3%. COVID-19 sipas parashikimeve të Fondit Monetar Ndërkombëtar pritet të tkuar ekonominë shqiptare të paktën me 5% gjatë këtij viti. Në raportin e publikuar sot, FMN konsideron këtë periudhë si recesionin më të keq nga depresioni i madh i 90 viteve më parë, ku bota u përball me krizën më të thellë financiare. Ndërsa parashikimet janë të zymta për këtë vit, gjatë vitit 2021, ekipi i Fondit Monetar Ndërkombëtar parashikon që ekonomia të rritet me 8%. Raporti sjell edhe ecurinë ekonomike të vendeve të tjera. Kështu ekonomia e Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës pritet të bie me 4%. Maqedonia e Veriut pritet të shënojë rënje me 3%, ndërsa në Malin e Zi ekonomia pritet të tkurret me 9%. Si pasojë e COVID-19, ekonomia e Italisë do të bjerë këtë vit me 9.1% dhe Greqia me 10%. Sipas FMN-s, të vetmet shtete që nuk do të kenë recesion në këtë situatë të krijuar janë Kina dhe India, të cilat do të rriten me 1.2 dhe 1.9%. Pandemia që po kalon bota konsiderohet si kriza më e madhe që ka goditur globin dhe në tërësi ekonomia globale do të kurret me 2 deri në 3% gjatë këtij viti, një situatë e ngjashme me depresionin e madh të viteve 1930. Greqia ka vendosur të mos demoralizojë miliona turistët që pushojnë çdo vit në plazhet dhe ishujt e saj përmes një kanali në YouTube. Organizata Kombëtare e Turizmit hedh vazhdimisht video me moton Greqia nga shtëpia, ku promovohen asetet turistike të vendit. Rreth 26 milion turistë huaj që duan të vizitojnë Greqinë këtë vit janë në dilemë se kur plazhet helene do të rihapen dhe koronavirusi të jetë harruar. Nga turizmi, Greqia arkëton fitimi e neto rreth 16 miliard euro në vit. Për të mbajtur me optimizëm amerikanët, britanikët, nordikët, italianët e të tjerë që ndërrojnë ishuj Santorini, Mykonos, Kreta apo Rodos, Organizata Kombëtare e Turizmit grek po shfrytëzon kanalin YouTube, ku hedh video me moton Greqia nga shtëpia, iniciativë vlerësuar edhe nga miliarderi i njohur amerikan Bill Gates.
Gjithsesi, situata e krijuar prej Covid-19, e cila ka sjellë anullime masive të prenotimeve, ndaj 1 në 2 hotele greke mund të falimentojnë. Nga kjo krizë rrezikojnë më shumë se 45.000 vende pune, ndërsa numri të papunëve dyfishohet, po të llogariten edhe dhomat me banesat me qera, të cilat administrojnë prej vetë pronarëve të tyre. Nëse këtij numri shtohen edhe aktivitetet e tjera të lidhura me sektorin, si zyra turistik, shoferët e autobusëve, shërbimet e pastrimit ose ato të furnizimit me ushqime, dëmet janë shumë më të mëdha. Qeveria greke ka njoftuar se hotelet dhe strukturat e dhomave me qera do të qëndrojnë të mbyllura deri në 15 maj, ku shpresohet të hapet kufiri me vendet fqinj, si dhe do të lejohen fluturimet nga dhe drejt Greqisë. Llogaritet se dëmi që hoteleria do të pësojë për vitin 2020 do të jetë rreth 4.6 miliard euro. Qeveria ka premtuar si mbështetje për turizmin 2 miliard euro. Është pezulluar pagesa e sigurimeve për të gjithë stafin e hoteleve, që do të marrin 800 euro si pagë lufte. Është anulluar pagesa e kësave të gredive që ka turizmi deri në pranverën e vitit 2021. Dy kongresmenë amerikanë akuzojnë presidentin Donald Trump për rrëzimin e qeverisë Albin Kurtit. Në një letër drejtuar sekretarit të shtetit, ata thonë se është drejtë e popullit të zgjedhë qeverinë dhe se udhëheqësve të rinj u duhet dhënë kohë. Dy ligjvënësit e njohur demokrat, Eliot Engel dhe Bob Mendes, deklaruan se pas rrëzimit të qeverisë Kurti, qëndron presidenti Trump dhe njerëzit e tij. Në një letër drejtuar sekretarit të shtetit Mike Pompeo, ata paralajmëruan se qasja e dorës së fortë të administratës ndaj Kosovës e penalizoi padrejtisht qeverinë e re. These are only some of the accomplishments of the young nation of Kosovo. Tarifat e Kosovës ndaj mallrave serbe, që tashmë janë pezulluar, kryesisht kanë dëmtuar Kosovën dhe qytetarët e saj, por ky mjet është përdorur nga shumë qeveri të botës, shpeshherë përfshirë dhe administratën Trump. Ne jemi të shqetësuar se administrata Trump vendosi ndëshkime financiare mbi qeverinë e Kosovës, disa javë pasi ajo kishte ardhur në pushtet. Engel dhe Mendes kërkojnë që administrata amerikane të vendosë sanksione ndaj Serbisë, pas blerjes së armëve nga Rusia, bazuar në legjislacionin e miratuar nga Kongresi pas ndërhyrjeve të Kremlinit në zgjedhjet amerikane të vitit 2016. Enhance what's good. Ju lutemi na informoni pse administrata as nuk i ka shqiptuar ato sanksione dhe as nuk ka ushtruar presion në mënyrë aktive ndaj Serbisë për t'i dhënë fund përpjekjeve të saj globale kundër njohjes së pavarësisë së Kosovës. Korporata e sfidës së mijëvjeçarit duhet të rifillojë menjëherë zbatimin e programit me Kosovën. Thank you, Mr. Speaker. I yield back the balance of my time. Në distancë me ndihmën e teknologjisë, jo vetëm që mund të punohet apo mësohet, por edhe mund të këndohet, madje mund të këndohet edhe një izopolifoni. Grupi polifonik Çipini ka realizuar një këngë të rrallë, përmes të cilës ngre moralin e qytetarëve në kushtet e izolimit nga virusi. Kemi parë deri tani mbledhje të qeverisë online, konferenca në WhatsApp me gazetarët apo konsultime të bizneseve me autoritetet. Në këtë trend të kohëve të fundit është përfshirë edhe isopolifonia. Distanca nuk i ka penguar këngëtarët e ansamblit Çipini, që mbledh zërat më të mirë të Labërisë, duke bërë realitet diçka që është thuajse e pamundur. Kënga Labe kërkon një grup ku nuk mund të mungoj marrësi, kthyesi, hedhësi dhe iso, por këta këngëtare këndojnë këngën e tyre secili nga shtëpia. Është një këngë që ju kushtohet luftës me koronavirusin dhe jetës që do të vazhdoj të triumfoj. Kënga titullohet I themi virusi tutje, me tekst të Tomor Lelos dhe orkestrim të Artur Dhamos. Siç thuhet edhe në vargje, kënga ka qëllim thyrjen e monotonisë së karantinës dhe labërishtja të zbraps koronën. Në këtë këngë janë të përfshirë edhe elementet e natyrës, që u mungojnë shumë këto ditë qytetarëve, siç është cicërima e zogut. Kënga ka marrë pëlqime të shumta në rrjetet sociale, madje është shpërndarë edhe nga kryeministri Rama, me mbishkrimin një mirëmëngjes ndryshe. Është shuar në moshën 63 vjeçare një prej aktoreve që më shumë njihej me emrin e personazhit sesa me emrin e saj. Bëhet fjalë për Patricia Miliarde,
Aktoreja franceze që u bashkuan serialit të famshëm italian të viteve 80-90 Oktapodit duke luajtur personazhin e prokurores Silvia Conti. Silvia Conti nuk është më. Prokuroria e famshme e serialit italian Oktapodi është ndarë nga jeta në moshën 63 vjeçare. Një grua i rënd, ajo mishëron për gjithëkënd jo më artisten, por gruan heroin në luftën kundër krimit dhe mafjes. E lindur në Francë në 24 mars të vitit 1959, ajo u nda nga jeta mbrëm në një spital të Romës. Është një nga ato rastet kur personazhi i filmit e eklipson tërësisht aktorin dhe ai nuk njihet më me emrin e tij, por me atë të personazhit dhe në varësi të rolit vjen edhe adhurimi i publikut. Michele Placido dhe Patricia Milarde janë dy prej tyre. Njëri komisari i policisë dhe tjetra prokurore. U bën heronj të shoqërisë italiane dhe asaj botrore me luftën e tyre kundër mafjas. Ishte fundi i viteve 80 dhe fillimi i viteve 90 kur shteti në Itali ishte përfshirë në luftën e përgjakshme me mafjan, e cila kontrollonte jetën ekonomike dhe politike të vendit. Në këtë betejë kishin rënë dëshmorët e vërtetë të kësaj lufte, Giovanni Falcone dhe Paolo Borsellino, të vrarë barbarisht nga mafia, ndërsa në Palermo dhe qytete të tjera italiane përgatiteshin gjyqjet e mëdha. Shoqëria po ngrihet në këmbë kundër krimit për të vënë para drejtësisë mafian dhe politikën e lidhur me të. Në këtë kohë kthese historike për shtetin italian, arti i erdhi në ndihmë heronjve të drejtësisë duke prodhuar një nga kulmet kinematografike botërore. La Piovra, një film ku askush nuk bënte dot dallimin mes fantazisë artistike dhe ngjarjeve reale. Një serial që ecse në sinkron me përparimin e shtetit në betejën me mafian, u përmbyll ashtu si një film ku njëri nga heronjt, komisar Catani, vritet për të mbetur në histori si dëshmi e forcës së madhe që ka arti për të frymëzuar shoqërinë në betejën e saj me të keqen. Sono qua. Të frymëzuar nga Silvia Conti në vitin 2007, politikanët shqiptarë zgjodhen një zëri një grua në krye të prokurorisë, Ina Ramën, duke e pagzuar si Silvia Conti në Shqipërisë. Por ata kishin ngatruar personazhet, pasi ishin po ata vetë Oktapodi, kështu që Ina Rama nuk u bë dot Silvia Conti. Ndjekim një blok me lajme shkurt nga bota e showbizit. Harry dhe Meghan Markle kanë bërë një superblerje të fundit. Sipas Daily Mail, ata kanë marrë një rezidencë me vlerë $15 milion në Malibu, por me sa duket këtë rezidencë ka pasur në pronësi Mel Gibson. Firma që shiti pronën nuk ka konfirmuar lajmin, por The Sun është shprehur se prona në një nga lagjet më të bukura të Los Angelesit është shitur. Rezidenca është rinovuar kohët e fundit dhe ka palestër, 5 hektar tokë, 2 pishina, 5 dhoma gjumi e tjerë. Me sa duket, çifti i famshëm do një privatësi të plot dhe larg syrit të medias. Këtë pronë e kanë pasur edhe yjet të tjerë të Hollywoodit. Të dy hoqën dorë nga titujt në fund të muajit të kaluar dhe njoftuan hapjen e fondacionit bamirës Archill, i cili do të nisë punën pas përfundimit të COVID-19. Komediani Ricky Gervais ka kritikuar personazhet e famshme që ankohen se janë karantinuar në shtëpitë e tyre me pishinë, në një kohë që stafi shëndetësor i NHS rrezikon jetën për të luftuar me COVID-19. Gervais është shprehur se pasi të përfundoj kriza e koronavirusit, nuk dëshiron të dëgjojë me njerëz që ankohen. Bluzat e bardha po punojnë nga 14 orë në ditë dhe nuk po ankohen, por rrezikon jetën e tyre dhe të familjeve. Por pastaj sheh ndonjë që ankohet se përse është izoluar në një vilë luksoze me pishinë. Dhe sinqerisht nuk duhet të dëgjoj më nga këto, u shpreh aktori. Komentet e komedianit vijnë pas një reagimi të këngëtarit Sam Smith, i cili kishte publikuar një foto në Instagram ku ishte i mërzitur, teksa ndodhet i izoluar në shtëpinë e tij që kushton £12 milion. Por me sa duket, ai nuk po e përballon mirë qëndrimin brenda shtëpisë në mes të pandemisë së koronavirusit. Seriali i famshëm Friends, për shkak të pandemisë së virusit, ka ngritur dyshime se aktorët nuk do të bashkohen. Sipas mediave, ndjekësit e këtij seriali kanë deklaruar se ky rikthim i tyre mund të mos ndodhë, pasi COVID-19 nuk dihet ende se kur do të përfundojë. Ishin vetë aktorët që dëshmuari bashkimin me një foto në Instagram. The Sun bën të ditur se Jennifer Aniston, Courtney Cox, Lisa Kudrow, Matt LeBlanc, Matthew Perry dhe David Schwimmer nuk janë dorëzuar dhe se me mbarimin e kësaj lufte ata do të vinë në ekranin e gjithë secilit.
Aktorët dhe producentët janë diskutime sipër për mënyrën e realizimit të filmit, skenarin dhe sken ku do të luhet. Wall Street Journal raportoi në muajin korrik se HBO Max po paguan $425 milion për të realizuar serialin. Friends vazhdon të renditet si një prej serialeve më të preferuar. Nderuar teleshikues, ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion. Lajme, faleminderit që na ndoqët bashkë. Mirupafshim.